atje Partia Demokratike ka, nëse të shpreshën gjuhën popullore, më fal për shprehen, por ka pjell 12 parti, numroj me lapsin numroj. 12 parti, 12 fraksione. Tani ekzistojnë apo nuk ekzistojnë, janë vetëm një 5-6 del tani. Po. Edhe me sa di un kanë marrë gati 25.000 vota, to sanksionet e vogla që i kanë hjek aty ose më saktë 24.800. Po. Kështu që i kanë hjek nga dora Partisë Demokratike të paktën 3 deputet. Këto të voglat, ë? Po. Morrizna e Topallna e çajën ta mos e si numri dot un. Ashtu. Dhe atje asnjë nuk do bëhen zgjedhje të sinqerta. Aty do ketë lubrylesh, do ketë sankcione, por shqyqyr zoti, deshi zoti, edhe i ja, afutën bryllën e ati Berishën, se ndoshta për spostojnë, sa i ka pru u lomsh ato. Edhe asë jesë kam përgjetë ratët e posiku a i. Njën të bindur dhe vetë ata. Më pëlqene ideali, më duket se ka emri Lisander Hoxha. Po, po. Më duket. Po, po. Në që se zgaboj ke emri. Je sakt. Që se gaboj të emri, unë i kërkoj në diesë ati. Jo, je sakt, po të themon. Un jam i majt, më kupton, por aty jam gati t'ja votën në orën 3 natës, po të më bëj thirrje. Po të kandidoj për kryeministër, ai ja jep votën, ë? Un aty ja jap votën 3 natës më çu, un aty jap votën pik. Okej. Okay. A do më ndërgjegje apo do më ja fut kot? Jo, më të pyetën. Kurse, kurse. Këto bënë BD-s, këto jo po kjo, ç'është kjo gruaja? Si e kishte emrin kjo? Edit Argji. Edit Argji, nuk më shmeni, a i djali nga kukësi ndoshta, kurse kjo Argji le, kurse për muzi, majta do me ndërgjegje, unë du të rri Lulzim Basha. Sa shumë të rri Lulzim Basha në kryetar partije, edhe 2009, kur i bijin në zjedhjet më, edhe 2033, ke Edi Rama në pushtet. Ama unë uroj të rri Lulzim Basha, se nuk është i zoti, pra ndaj se mund, të rri a i, edhe nuk më zirë pull nga kopëshej, ma mjetë rria i. Okej. Okay.